Konferenca e kryetarëve sot vendosi nisjen e procedurave për zgjedhjen e presidentit të Republikës, si dhe përcaktoi datën e raundit parë për këtë çështje, që bie të jetë e mërkura në orën 10. Konferenca e kryetarëve gjithashtu vendosi që të mos synojë agjendën normale të parlamentit, e cila nuk duhet interferohet me procedurat e zgjedhjes së presidentit të Republikës. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që kalendari i parashikuar dhe i miratuar nga konferenca e kryetarëve do të vazhdojë normalisht dhe datat e zgjedhjes presidentit të Republikës nuk do të jenë të lidhura me kalendarin e punës normale të Kuvendit të Shqipërisë. Pra që do të kemi çdo të mërkurën një seancë për zgjedhjen? Jo. Kushtetuta dhe rregulloria përcaktojnë mënyrën se si bëhet zgjedhja e presidentit të Republikës raund pas raundi. Ne sigurisht shpresojmë që kjo të ndodhë që në raundin e parë, që vije mërkurën në orën 10, por në rast se kjo nuk ndodh, atëherë sërish mblidhet konferenca e kryetarëve dhe cakton datën e raundit të dytë e kështu me radhë. Ju falenderoj. Në raundin e parë do të ndodhte nëse do të kishte konsensus. Kjo do të thotë që sigurisht ne nuk përjashtojmë konsensusin. Në asnjë rast. Aq më tepër kur këtë e parashikon edhe kushtetuta. Ju falenderoj.